Mirëmbrëmje, nderuar televizionistë të Channel One, kam kënaqësinë të kem sonde të ftuar zotin Arjan Hoxha, ish shefi antikrimit ekonomik në drejtorinë e policisë Tiranë, njëkohësisht përfaqësues ligjor i shoqatës së gjithë policëve të liruar në vitin 2013. Mirëmbrëmje, mirëserdhët. Mirëmbrëmje, mirëserdhë gjithë. Zoti Hoxha, ka bërë bujë, vazhdon të bëj bujë të paktën deri para pak momente më parë, Komisioni Hetimor Parlamentar për gjithë shkarkimet në radhët e policisë vjon punën e tij duke marrë në pyetje gjithë drejtuesit e policisë tashmë të larguar, dje keni qenë ju në këtë komision parlamentar i Timor. Si përfundim e keni të falsifikuar diplomën? Faleminderit për pyetjen tuaj. Unë realisht kisha dëshirë që gjithë prononcimi im në komisionin e Timor, sepse nuk kam qenë vetëm dje, kam qenë edhe sot në orën 14:00, ka vijuar pyetjet dëgjimore në komisionin e Timor dhe përgjigjet e mia. Pra ka vazhduar edhe sot dhe kisha dëshirë që t'jepi live në media, siç u dhan edhe të tjerat me dëshmitë e kolegëve të mi. Seansa mbas ditës. Në fakt nuk ka qenë dorën e medias, ka qenë në dorën e drejtuesve të Komisionit Hetimor, përkatësisht të kryetarit Zotë Ristani, i cili pastaj me një kërkesë drejtuar kryetarit parlamentit arriti të miratoj kërkesën e medias për transmetuar live këtë seancë. Kisha dëshirë që t'jepet live, megjithatë faleminderit që më kriju të mundësi. Në lidhje me alibin dhe me shpifin që është bërë në adresën time ditën e djeshme nga deputeti Taulant Balla dhe mbështetur nga deputeti tjetër, një antar i komisionit hetimor parlamentar, zoti Pirë Lutaj, ku është në adresën time që unë ndër një mori, një numër shumë të madh diplomash, masterash, specializimesh, certifikatash, trajnimesh, gradet e tjera policore dhe jo policore profesionale në fushat e tjera, pas kam një diplom të Akademisë Rendit Publik të vitit 1999, jo realisht diplom, por një vërtetim notash, ku dyshoj që firma e drejtorit të Akademisë Rendit Publik të asaj kohë e zotit Luan Veliqoti është e falsifikuar. Në lidhje me këtë, isha i bindur, jo pohova dhe dje, në Komisionin Parlamentor lidhe me këtë shpifje, që jo vetëm që nuk është e falsifikuar, jo vetëm ishte hera parë që e dëgjoja, mund të prisja çdo lloj alibije, ose çdo lloj shpifje tjetër përveç së kësajt, sepse nuk ishte bazë dhe ishte e provueshme, dhe kishte mundësin edhe Komisioni, edhe drejtori përgjithshëm, për pasit i drejtori një eksperte me dy fotokopje të siguruar në rrugë që nuk ju dihet origjina e tyre, i drejtori Akademisë, sot quhet Qendra e Formimit Policor, me një shkres dhe do i kthente përgjigje si shumë shkova sot dhe mbora përgjigjen dorës dhe mund t'ja bëj prezent për kamrat, ku të verifikoj nëse Arjan Hoxha ka përfunduar studimet në akademin, studimet e larta, në akademin e policis, në akademin e rendë publik si që e atëra, apo jo. Dhe kjo është lista e notave e vjetra që unë kam patur, që kam marrë që në vitin 1999, normal që nuk është ruajtur në kushte, sepse janë 15 vite, dhe ku thuhet me numër amze 685, ja ku është numri amzes, ja ku është firma e sekretarës asaj kohë, dhe kjo është firma e drejtorit të akademisë. Kjo është lista e notës që pretendoje se ishte e falsifikuar firma, kurse vula jo, vula ishte originale, e akademisë, një absurditet, e aji që ka fabrikuar, mund t'i api shpjegimin lidhe me këtë absurditet. Unë sot shkova vetë në qendrën e formimit policor, dhe në bazë kërkesës time, nga qendra e formimit policor, mora një vërtetim, ku thot vërtetojmë me numër protokolli 605, datë 9/4/2014, ku thot që vërtetojmë që zoti Arjan Hoxha ka filluar studimin në Akademinë e Rendit Publik, në vitin 94 dhe ka përfunduar në vitin 99, me numër amze 685, po ashtu një listë notash, me numër protokolli 605, faksion 1, e të njëjtës datë, datë sërshme, ku jepet lisa notave e njëjtë me listën e notave, pra 26 lëndë që ka pas kurrikula. Atëherë, bashkë me provimin e formimit, ku për koincidencë, kryetari i komisionit të shtetit, atëherë, ishte zoti Nikol Rica, i cili sot është këshilltari i ministrit brendshëm, dhe kishte shumë thjesht për ta pyetë zoti Nikol nëse unë kam përfunduar apo jo Akademinë e Rendit Publik, sepse është edhe firma e tij në diplomën origjinale të Akademisë së Policisë. Kjo është diploma origjinale që unë kam, mund ta fokusoj kamera. Dhe është me numër 685, ku ka firmosur Nikol Rica dhe Luan Veliqoti. E njëta firma atë. Pra nuk ka asnjë lloj prove. Përveç se nuk ka asnjë lloj prove, ajo është një shpifje krejt e ulët.
që nuk ka asnjë bazë provueshmërie. Nuk ka asnjë fakt në lidhje me të. Dhe pa hyrë pasaj se në çfarë rrugë është marrë. Përgjegjësia kryesore është përveç shpifjeve që u bën në adresën time nga të dy zotëritë e lartë përmendur, përgjegjësia kryesore dhe përgjegjësia ligjore është e drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, i cili duke shpërdoruar detyrën në raste kur konstaton që ka element veprës penale, siç është kjo e falsifikimit të pretendimit për falsifikim të dokumentave. Duhet të drejtohet. Çfarë ka pasur zoti Didi në këtë? Zoti Didi ka patur akuzë që është bërë dje në komision. Po, zoti Didi ka patur rolin që është drejtuar me një shkresë drejtorisë policisë shkencore, një strukturë që kanë varësi drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit. Edhe në përgjigje të asaj shkrese ku kërkohet mendimi i ekspertit nëse firma e vendosur një vërtetim notë është e vitit 99, është autentike, është origjinale e zotit Luan Veliqoti apo jo. Dhe po me përgjigje të këtyre fotokopjeve, drejtori i policisë shkencore, nuk e di një funksionar policisë shkencore, më duket se është drejtori, nuk jam shumë i saktë, por kam mbiemër zot, i ka kthyer përgjigje që është e falsifikuar firma. Pra është leqi është marrë jashtë gjitha kushteve ligjore. Do të thonë që i bie që përgjegjësia është e Zotit Zoto. Përgjegjësia është e Zotit Zoto. Në momentin përgjegjësi... që drejtori i policisë përcjell shkresën dhe kërkon të vërtetohet nëse firma është apo e falsifikuar, dhe informacioni në kthim të përgjigjes i vjen që është e falsifikuar, duke se ka përgjegjësi Zoti Didi. Drejtori i përgjithshëm i policisë, Zoti Didi, ka përgjegjësi ligjore pasi ka shpërdoruar detyrën. Se në çdo moment, çdo oficer policie që merr dijeni për një vepër penale, siç është falsifikimi i dokumenteve, duhet të referonte materiale, duhet të referonte materiale brenda 48 orëve. Sa ditë ka ky material që është marrë? Unë kam 20 vite, unë kam 20 vite në policinë e shtetit, 20 vite karrierë, janë verifikuar si çdo oficer tjetër policie, me 10-30 raste dokumentat, dhe para 3 ditësh doli u dyshua, u vërtetua me ekspert. Pra ka 3 ditë. Ju jeni informuar, nuk ka një padi penale në adresën tuaj? Po të kishte padi penale, atëherë është nxjerrje e sekretit hetimit. Duhet t'i drejtoj, pa tjetër brenda 48 orëve duhet bëte materialin referues, si që parashikon kodi procedurës penale, dhe t'ja vinë në dispozicion prokurorit këto fakte. Ndërsa eksperti ka përgjegjësinë penale si që parashikon edhe kodi penal për ekspertim të rem. Detyrimi i ti ligjor është që të bazot bi fakte ku plëcohen karakteret, bi cilat a i vendos nëse është apo jo, dhe pa një dokument autentik, si që është lisa notave originale, që e ka monë dhe nuk e ka drejtoria përgjithshme në dosje. Dhe pa marrë specimentet e firmave dhe të vulave nga zoti Veliqoti që dyshohet që firma e tij është falsifikuar. Ndërsa ndërkohë që vula është origjinale, atëherë çfarë përgjegjësi është në ngarkimin tim ku unë shkoj në një institucion në Akademinë e Rendit Publik dhe pajisem si gjithë studentët atje sepse nuk kam mbaruar vetëm unë në 1999, ka qenë një kontingjent diku ka 150-200 studentat akademisë që në të njëjtën ditë jemi pajisë me diploma dhe me listë notash. Pra ka mundësi që firmat mos jetë e kreut institucionet atë kohë? Unë nuk hy asaj nëse ashtë apo nuk është firma e Luan Veliqoj, sepse nuk jam ekspert dhe nuk mund të flasë. Po pra, këto nuk, ju nuk mund të përjashtoni, asë nuk mund të thoni gjë me siguri. Asë nuk mund të them me siguri të plot që ashtë apo nuk është firma dhe nuk me intereson nëse është firma apo jo Luan Veliqoj. Ai është gjallë dhe mund të afrasë, mund të apysin dhe unë kam marrë në institucionat e dokumentë. E posedoi originalin, si gjithë studentat që marrin arsimin e lartë, asnjë prej atyre nuk ka qenë prezant kur ka firmosur diplomën apo listën e notave dekani, drejtori apo rektori i një universiteti dhe nuk bën prania të merren në sekretari. Pra kjo është një shpifje pa asnjë lloj baze dhe çdo njeri që ka minimumin e formimit e kupton që kjo është thjesht një farsë politike dhe një goditje personale që më bëhet nga... Ju thatë, Zoti Hoxha, që ka vetëm 3 ditë që është bërë kjo kërkes nga ana e Zotit Didi, pra për të gjetur, le të themi, një shkak për të justifikuar shkarkimin tuaj nga detyra. Në dinin time, 3-4 ditë, ka... me aqë informacion se kamë. Nuk jam shumë i sakë me këte, po është ditë, basi është ngritë komision. Dërkohë, ju sa muaj keni që një larguar nga detyra? Unë nga detyra, largimi im në gjuhën juridike quhet sui generis, i llojit veçantë, sepse nuk haset askund në praktikat ligjore dhe as në raset praktike që janë liruar të gjithë kolegët e mi, që janë kanë kaluar shifrën 700 punonjës policie liruar deri në këtë moment. Do qëndrojmë vetë kjo shifër se pas ka shkuar goxha numri. Unë jam larguar de facto me datën 24/10/2013 dhe jam zëvendësuar nga një punonjës policie i ripranuar në policinë e shtetit.
me gradën komisar, ndërkohë që pozicioni punës, shefi sektorit kundërkrim financiar në drejtorinë e policisë qarku Tiran, du t'ishte krye komisar. Du t'ishte me gradën krye komisar. Nuk e pengon ligji që t'jetë dhe komisar, por drejtori përgjithshëm i policisë du të zgjedhë mes dy individve, atë që ka gradën më të lartë dhe që i përshtatet pozicionit punës, dhe që ka një CV më të plotë se sa personi me cilin e zëvendëson. Në rastin konkret, kjo shkelje, ndërsa de jure, unë jam njohur me largimin tim, me një shkres me datën 31.12.2013, të cilin e kam aty po dhe një... Pra, 2 muaj në basi ishte vendosur, gati 2 muaj. Rëth 2 muaj, dhe unë jam njohur me datën 4 i pari me këtë shkres, 2014, për lirimin tim nga policia shtetit. Me gjithë se unë kam... Po këtu po do një aboj prezente për kërkesën të cilit i kam drejtuar drejtorisë policisë qarku Tiran, do të Ardian Shqipa, në cilin i kërkoj që të mjepet një informacion, një urdhër, apo një shkres jeder, me cilin të përsaktuat pozicioni punës që unë do të vazhdoj të ushtroj, pasi më është ndërprera i pozicion punës që kisha me një urdhër drejtorit përgjithshëm, të datës 24.10.2013, dhe nuk kam marrë asnjë përgjigje përveç se përgjigjes përfundimtare që më është dhënë. Ekziston mundësia nga ana juridike që vendimi të jetë marrë që në muajin tetor dhe personi i cili nuk do të jetë në atë detyrë vjet në dieni në janar të vitit tjetër, zoti Hoxha? Nuk ka procedura, kodi procedurës administrative, përcakton në sakt, në mos gabojnë një 56, i kodi procedurës administrative, që për të drejtat të cilat rregullojnë marrëdhëniet e punës, ndërpresin apo të drejtat tjera financiare, është detyrimi ligjor i punëdhënësit që ta njoftoj, por jo më largë se 8 ditë. Nga marrja e vendimit që është firmosur largim. Nga marrja e vendimit. Ndërkohë që vendimi është firmosur me datë, në mos gabojmë, datë 18.12.2013, nga drejturi përgjithshëm i policisë shtetit, dhe marrëdhëniet financiare urdhërohet po në urdhën e datës 18, kanë efekt prapa veprues, të ndërpritin me datën 1.12. Që me datën 1, jo me 24. Në datën 1.10. Pra, unë jam paguar me pagë të plotë, duke shkaktu dëm ekonomike dhe buxhetit shtetit, deri me datën, me fjalë edhe 1 muaj e gjysmë, rreth 2 muaj, përtej urdhrit të klirimit. Do të padisni për shpifje në mosgaboj drejtorin e përgjithshëm policisë dhe këtë tjetër? Absolutisht, në karrierën time policore 20 vjeçar, nuk ka ndodhur që unë të konstatoj element një veprës penale dhe të mos ja bëj prezent prokurorit në çdo rast. Edhe në rastin konkret, aq më tepër që është bërë në ngarkim tim, aq më tepër që është bërë për arsye personale dhe për një sulm politik nga ana e tyre. Ndërkohë që s'kam qenë dhe s'jam vetë dot të jem. Keni bërë një deklaratë dje në fakt, zoti Hoxha. Do të dalë edhe aty. Absolutisht që të jem korrekt me përgjigjen tuaj, me pyetjen që më drejtuat, unë do të padis në gjykatën civile deputetet Taulant Balla dhe Pirë Lutaj për shkaktim dëmi moral që është bërë në adresën time, dhe pasi u vërtetua edhe sot, ai dëm që më është shkaktuar, duke më quajtur falsifikator dhe mashtrues, karakteristika të cilat nuk i kam dhe nuk i kam reflektuar asnjëherë gjatë karrierës time. Kush e di se duhet të ndihet një njeri, zoti Hoxha, që ka shërbyer kaq vite në polici dhe dëgjoj një akuzë që del kështu nga qielli i pastër. Absolutisht, unë kam fundit që mund të shkoj në mendje njeriu. Unë kur kam hyrë brenda në atë komision, kam pritur që të gjej spaku një mirënjohje njerëzore, edhe nëse nuk do të mbështetem për shkak të preferencës së tyre të një krapo të krau tjetër politike, por një mbështetje njerëzore që ky njeriu është larguar nga policia e shtetit. E dim që është larguar padrejtisht nga policia e shtetit, por spaku nuk e ndihmojmë, por nuk e pengojmë që të thotë realisht çfarë ka ndodhur me të. Realisht nëse është apo jo në kundërshtim me ligjin lirimit të nga policia e shtetit. Dhe jam përballur aty një situatë krejt pa parashikueshme nga ana ime, kur një moment thot ju keni një dokument, një diplomë të Akademisë Policisë të falsifikuar. Ndërkohë që unë përveç Akademisë Policisë kam mbaruar Fakultetin e Drejtësisë. Kam mbaruar dy mastera në niveli 2-2 në drejtim civil dhe publik. Jam në përfundim të studimeve në Qeshorë, mbroj gradën shkencore për drejtësi, doktor shkencash, me temë të drejtat reale mbi sendet e huaja. Kam të mbrojtur gjuhën e huaj në Universitetin e Cambridge-it, nivelin B2. Jam pedagog në Universitetin Aleksandër Mujsiu, kam dhënë mësim me sakt, tani aktualisht jam pedagog në Institutin për Menaxhim në Kosovë, për trajnimin e punonjësve të administratës që janë doganë dhe tatimet.
Ndërkohë që ne kemi rregulluar administratën tonë, tani po trajnojmë bashkumasitar kosovar. Pra është një situatë e cila më ka shkaktuar asnjëherë në jetën time, nuk kam patur një nuk kam përjetuar një gjendje të tillë nga dita e djeshme që më zhbër kjo akuzë tepër rand dhe deri në ditën e sotme, sepse un kam një karrierë thash 20 vjeçare dhe më kanë në rastet njëf shumë njerëz, shumë më kanë bashkëpunuar me shumë punonjës, me shumë qytetarë të tjerë, dhe të cilët më njohin për tjetër njerëz dhe jo për falsifikator ose në dijenin, dhe në rast se do të kishte falsifikim, është un duhet t'i bëj prezente, duhet t'i vënë dijeni edhe ata që ngritën akuzën, që duhet ta hapin kodin e penal, edhe në qoftë se që është probabiliteti është 0% e falsifikuar, po edhe në qoftë se ai paraqet i përket dispozitën 986 paragrafi 2 nga nga personi që ka për detyrë lëshimin e dokumentit. Pra është përgjegjësia e personit që po është përgjegjësia edhe në emrin aty. Jo që nuk është e vërtetë kjo. Por edhe sikur ta marrim të mirë qenë atë që thotë deputeti i Partisë Socialiste. Sepse unë atë kam marrë, është vula institucion, mund të merresh në specimen të vulave të firmave. Kishte shumë atë lehtë, unë e bëra unë atë punë sot për 20 minuta dhe drejtori i përgjithshëm nuk arrinte ta bënte për një afat më gjatë, 4 muaj, 5 muaj, sa bën që jemi larguar nga policia e shtetit. Në kohë që s'është bërë për 20 vjet. Dhe vetë ky drejtori i përgjithshëm ku ka qenë detyrën e drejtorit trendit, ndiku nga viti në mos gaboj 2003-2004, më ka bërë 3 herë propozim për titullim oficer mbi bazën e kësaj diplome që sot pretenduese është e falsifikuar. Që mund ta kishte verifikuar atëherë. Dhe kam pasur për drejt për drejt dhe kam marrë me 10 herë i kam kërkuar leje siç e parashikon edhe ligji i policisë së shtetit për shkupër dhënë provimin në Akademinë e Rendit. Pra është ndjeni të faktit që unë kam kryer Akademinë e Rendit. Dhe du dali dhe du të kërkoj që të ketë të marrë kurajë dhe dali dhe thojtë vërtetën. Dhe jo të i drejtuit me një shkres që është, ka qenë i bindur që në momentin që ka hartuar që është, që po kërkoj një gjogjen nuk eksiston. Një fakt i cilin është Zotë Ilxha, në dijenin të uaj, me qënë se ju përfajsoni shoqatën e gjithë punojnësve të policisë të larguar, a ka rastet të tjera, si rastë juaj në fjalë, për gjetur një lojë justifikimi pëse janë larguar ish drejtuis të policisë? Për shumë, rastë juaj falsifikim firme, në rastë të tjera mund të kënë gjetur justifikime tjera, pra po gjendet, pra ka lëvizje për gjetur justifikime qoftë para Komisionit Hetimor Parlamentar, po qoftë edhe të pak në dijenin time më duke se është vënë në lëvizje dhe avokati i popullit, ka pasur një takim me një përfaqësi jo vetëm të policëve të larguar, po gjithë punojësve të administratës, përfshirë dhe policinë. Kuptoj. Në ditën e djeshme, i pari që fut në radhë nga punonjësit e policisë të liruar, ishte kryetari i shoqatës punonjësve të policisë në Lirim, ishte drejtori i policisë në disa qarqe, vend me një karrierë gjatë në policinë e shtetit, zoti Aleks Hajdari, dhe sa po doli, ishte i shokuar, çfarë ke? E pyes, tha, ndër të tjera, tha, ngritën një alibi që unë pas kam qenë kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike, nuk e di se në çfarë qytete janë, çfarë vendi pretendonin se ishte, një fakt i cili unë e njoh personalisht ka vite që e njoh edhe kam kolegë, kam punuar me të në dorë ose vende të tjera. Pra s'ka qenë. Dhe nuk as nuk e ka perceptuar që të jetë në një herë. Ta ketë patë në gratë funksion tila, as nuk i kishte shkuar në përmend që ta kishte atë. Pra, ka ngrit alibi nga më të ndryshmet. Si kjo e imja që nuk kishte ishte krejt në kështu. Dhe në raste të tjera që unë i kam përfaqësuar në gjykat, vinë juristët e institucioneve, vinë me masa disiplinore të viteve 93-94, si rasti që thotë e larguar pa leje nga reparti 2 orë. Dhe nuk kanë prova ligjore që ta mbrojnë institucionin. Nga viti 93 ta heqësh tjetër në vitin 2013. Është absurde, po nuk kanë mbrojtje tjetër ligjore. Dhe thotë ke marrë një masë disiplinore, si kundër mua sot më pyesin komision parlamentar, a jeni liruar 3 herë nga policia e shtetit? Unë jam liruar 1 herë nga policia e shtetit. Jam liruar në vitin 97-98 me kërkesën time për një periudhë të shkurtër kohor, jam rikthyer përsëri në policinë e shtetit, por lirimi quhen edhe kur transferohesh në një detyrë sepse thotë lirohet nga detyra shefit sektorit krimi financiar të Tiranës. Po, çfarë bëhet emri? Dhe në një detyrë tjetër. Dhe jeni liruar 3 herë thashin në karrierën tuaj policë. Pra, nuk edhe njerëzit që i kanë shkëlluar nuk kanë qenë shumë të updetuar me ligjin e policisë dhe me rregulluar të tjera në zbatim ligjit të policisë së tij. Prandaj që ose janë bërë çfarë. Por ndërkohë edhe ju keni ngritur një akuzë, keni bërë një deklaratë më saktë, keni bërë një deklaratë goxha të bujshme dje në Komisionin Hetimor Parlamentar, kur keni thënë që largimi juaj është bërë për qëllime politike. Për qëllime
për hakmarrje primitive, aha, personale dhe politike. Mm-hmm. I qëndroj asaj, sepse ajo është e vërtetë dhe unë vërtetës nuk mund t'i shmangem. Mm-hmm. Dhe nuk është, ajo hera parë që është bërë mediatik, ata e kam shpreh edhe në rastet e tjera, mm-hmm, dhe sa më është kërkuar të jap. Jo, këtë e keni shprehur që ka pas një hakmarrje, por nuk keni politike. Thënë, për ajo shkak të operacionit nga policor Rispedal, mm-hmm, ku ndër autorët e dyshuar, sepse ne gjithmonë dyshojmë dhe është prokuria gjykata që sigurisht bën prokuria që bën hetime më të thelluara dhe gjykata që vendos pastaj. Një ndër personat kryesor të dyshuar ishte shteta si Bashkim Tahiri. Edhe un ka marr dieni që ky është baba atëri deputetit sot i ministrit zot Semir Tahir, pasi është shoquar në ambientin e drejtërisë policisë së qarkut Tiranës. Dhe më ka marrë në telefon një nga OPG-t, oficerët e mi që kisha në varësi, dhe më ka thënë që kemi të shoqëruar me kaq ilaçe, me një çantë me ilaçe, sepse mund nuk mund ta. Kishit kohë, domethënë sa ditë kishit që hetonit për këtë? Nuk, un jam vënë në dieni për hetimi ka pas 3-4 muaj, por që se kush ishin personat? Në fjalë që është baba e tij nuk e di. E morën sepse tha quhet filane, kishte një makinë. Po emri personit dihesh? Emri jo, personit jo, po hetoi, nuk dihej. I personit tjetër e dihej. Po jo i zotit. A, do të thonë jo i zotit jo, Bashkim Tahir. Jo, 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 nuk kishte asnjë informacion. Dhe në momentin kam thënë mos e fusin kë dhomat e shoqërimit, sa të vjen sepse isha shumë afër dhe do shkoja të kontaktoj dhe do vazhdonin veprimet e para me këtë zotrin në pyetjet në zyrë, siç e parashikon edhe kodi procedurës. Kam dalë, kam komunikuar më mbrapa pasi më kërkuan, tha nga anarë që të interesohet deputeti i Partisë Socialiste. Ishte në shoqërinë, më duket se është avokat një djalë gjatë që shoqëronte. E kam bërë disa në media, kam komunikuar me të, jam munduar që t'ja sjeroj situatën, pa kuptuar, pa cenuar sekretet e hetimit, mm-hmm, dhe ndër të tjera më e shprehur lutu që mos ta marrim ne pushtetin 23 qershor. Përgjigja ime, kam ngel pak sa i shokuar dhe në moment e mirë kuptova, sepse çdo njëherë po të na arrestojnë babën, do ndihemi keq dhe mund ta flasim në shprehje pa kontrolluar. Dhe përgjigjja ime ka qenë që unë ja bëra ditë edhe babait tuaj që unë për politikë nuk fus. Nuk e rëndoj pozitën procedurale të asnjë personi i cili do të merret në pyetje apo do të proceduohet nga ana jonë. Ndërsa në lidhje me këtë që po më thoni ju, se çfarë se për çfarë lutem unë? Atë do të dëshmojmë datë 23 qershor dhe vetëm një moment, vetëm kur të hedh atë fletën, siç ma njef edhe kodi zgjedhur në kuti. Dhe në lidhje unë do të zbatoj vetëm kodin e procedurës penale, siç e kam zbatuar në gjithë karrierën time 20 vjeçare policisë dhe do ta zbatoj edhe nëse kur të kthehem përsëri në rradhat e policisë shtetit dhe kudo që të punoj do të udhëhiqem vetëm nga parimi i zbatimit të drejtë ligjshmërisë. Mita dhe për shkak të uniformës ju nuk e pat arsyeshme që këtë lloj, sepse të thuash lutu që mos fitojmë ne, është shkërcënim apo jo? Si a e morët si kërcënim, zotë? Nuk e mora si kërcënim, sepse atëherë ai ishte deputet, nuk ishte ministër, dhe nuk mund të parashikoj se kush do bëhet ministër nesër. Kështu që se mora si kërcënim. Parlamenti shqiptar ka 140 deputet, sikur pozicioni punës që kam pa që kam ushtruar unë ka qenë i mësuar me shprehje të këtij lloji. Në aspektin ku cenon interesat. Kur vjen e thën nga goja një politikani merr një tjetër konotacion. Dakor, por nuk është e vlerësova e quajta në moment në si thuash në nuk e vlerësova. Nuk e vlerësova sepse mu duki një gjë që e paralizueshme në në praktik për arsye sepse unë zbatova vetëm ligjin. Dhe rasti im është një rast unikal si mund goditet një punonjës policie i cili zbaton ligjin. Nuk ndodh në me sa informacion kam unë, në asnjë shtet botës, që një oficer policie nxirret lirim se ka zbatu ligjin. Vetëmi faji imi është ky që kam zbatu ligjin, nëse do ta marrin si faj. Nuk jam penduar për atë që kam zbatu ligjin, do ta zbatoj edhe nesër. Në të njëjtën formë, në të njëjtën mënyrë. Zoti Hoxha, përmendët një shifër të punojësve të larguar nga radhët e policisë së shtetit, vazhdon rritet ky numër, numri të larguarve nga radhët e policisë? Ky numër vazhdon të rritet ditë pas dite. Para 3 ditësh ne kemi bërë një deklaratë për mediat, një përfaqësie shoqatës, ku vetëm atë për 2-3 ditë ishin liruar mbi 50
punojnë së policia. Unë kam informacion të sakë për këta, sepse vinë punojnë së policisë të liruar. Me që motivacione, po të njëjta dhe ato? Motivacione nga më të ndryshmet. Si riparim në kundështim me kriteret ligjore, pasi është pranuar në vitin 2005 në kundështim me ligjin e policisë shtetit, i cili ka dalë në 2007. Ke parasysh, punojnë së policisë, kërë është riparnuar në 2005, du të parashikon të që do të dhe një ligjë në 2007, që është në kundështim me gjitha edhe me pranimit kushtetuse. Ligjin nuk mund të ketë ligjin dhe shkus fuqi prapavepruese. Kështu që është një absurditet. Motivacione tjera kanë qenë për ndryshim strukturës organizative të policisë shtetit. Edhe ky një motivacion i cili nuk gjendet po të fletos jo vetëm ligjin e policisë shtetit 97-49 vit 2007, po edhe akte të tjera ligjore dhe çdo legjislacion i cili mbulon veprimtarinë e policisë, nuk gjendet i shkruar ky motivacion. Ndryshimi i strukturës organizative të policisë së shtetit dhe në pamundësi emërimi një detyrë tjetër. Po pra, ndjenin time në momentin që ndryshon struktura, personi çohet në një detyrë tjetër, por nuk kemi ndryshime. Sepse rasti im konkret, si rasti im, po marr rastin tim që se jam këtu dhe pa përmendur emrat e kolegëve tjerë, po si rasti im janë mbi 200 që janë me këtë motivacion. Nuk kemi ndryshim strukture. Ka ik Arjen Hoxha dhe ka ardhur një tjetër punën në polici. Por nuk kemi ndryshim, është e njëjta strukturë. Thjesht se nuk ju ka pëlqyer Arjani kanë sjellë një person tjetër aty në atë detyrë. Pra, dhe në nenin 57 të ligjit të policisë së shtetit, i cili përcakton në mënyrë shtërruese rastet ku një punonjës policie del në lirim. Përveç atyre rasteve nuk mund dalin në asnjë rast tjetër në lirim. Dhe nuk përcakton as ndryshim strukturës organizative të policisë së shtetit, as ripranim në kundërshtim me kriteret ligjore, sepse ripranim në kundërshtim me kriteret ligjore ka një fakt akti administrativ brenda cilit mund të goditet. Dhe jo, nuk mund të goditet pas 10 vjetësh, 15 vjetësh. Një akt administrativ, sepse sot erdhi një që nuk i pëlqen këta njerëz, do të heqë nga puna me këtë motivacion. Dhe në të gjithë, jo vetëm në çështje që un kam mbrojtur drejt për drejtë në gjykatë administrative, por edhe në gjitha çështjet tjera. Në gjykata e shpreh për paraliçmëri të urdhit drejtuarit përgjithshëm policisë. Po këtë do të pyesa, se në diënin time ju përfaqësoni një numër gjat konsiderueshëm të punojësve të policisë larguar në gjykatën administrative. Kam përfaqësuar një numër mbi 50 oficera policie të dalin lirim. Zvarritjet kanë qenë që në momentin e heqjes nga puna, e largimit nga policia shtetit, kemi trajtime që nuk parashikuan në procedurën administrative. Largimet e tilla në punonjësish të cilëve nuk ju jepet urdhri i lirimit nga policia shtetit, i drejtuar përgjithshëm, thjesht me idenë që këto t'ju humbin afatet e ankimimit. Në komisionin e apelimit, apo në komisionin e apelimit që është në drejtërinë e përgjithshme të policisë së shtetit, i cili është një organ, organ administrativ, organ kolegjial administrativ, i cili shqyrton ligjshmërinë ose paligjshmërinë e urdhrit të përgjithshëm të policisë së shtetit, një komision i cili ka qenë ineficient. Dhe për më tepër, përveç se nuk ju kanë dhënë urdhrat, ju edhe ne jemi drejtuar me justifikimin që duhet shkoni të një avokat që të merrni urdhën tuaj të lirimit, dhe duhet pajisni me një prokuror, me një prokuror dhe do ta merrni urdhën e lirimit ke noteri. Nuk keni për ta gjetur kundte. Nëse doni emra drejtuesish, të cilët un kam komunikuar vetë me ta, ja bëj edhe prezant, po ti doni, të cilët kishin ngrin alibin që duhet të shkoni ke noteri dhe ta merrni në prezencë të personelit ke noteri urdhën tuaj të lirimit nga policia e shtetit. Që s'është procedurë... është detyrim ligjor që të njofesh me urdhën tim të lirimit, sepse ai shpret me drejtuat nga drejtori i përgjithshëm i drejtuat drejt për drejt punonjës të liruar. Rregullon një marrëdhënie, ndërpret një marrëdhënie, jo se nuk e rregullon ai edhem ton. Ndërpret një marrëdhënie juridike. Dhe i drejtuat drejt për drejt, ai duhet njihet me atë urdhër. Mënyra e njohjes është shkon në drejtorinë e policisë qarkut, shkon në komisariatin ku është ai punonjës policie, mand sekretarisë personelit, ai punonjës policie merr dieni, bën shënimin datën kur mori dieni dhe afatet brenda 10 ditëve tankimin në komision të apelimit. Në rastet e tyre ose brenda 30 ditëve drejt për drejtin në gjykatë, siç e parashikon në 78-in. Që gjykata i ka arritur ti trajtoj, pra a ka marrë të drejtë punojësi i liruar? Në të gjitha rastet. Në të gjitha rastet. Ka marrë të drejtë punonjësi i policisë i liruar, sepse janë të gjitha, janë akte administrative absolutisht apo minimalisht relativisht pavlefshme. Pra, absolutisht që duhet shuhet gjitha pasojat që kanë kriju këta akte që nga dalja atyre, ose relativisht sepse nuk janë bërë
sipas që do të thotë që në rastin kur edhe fiton dhe në gjykatën e shkallës së dytë, në gjykatën e apelit ato marrin në formë të prerë dhe duhet janë të ekzekutueshme deri. Duhet marrë pagesën edhe të kthehet në punë? Duhet të kthehet në vendin e punës dhe të marrë pagesën deri në momentin e kthimit në punë, pagesën e plotë, që nga momenti i lirimit nga policia shteti deri në momentin e rikthimit detyr. Përveç sa më fal që ti u shtoj këtu, komisioni i apelimit të punonjësve që është në strukturën e varësisë të drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, kemi raste përveç varritjeve të testit kaqshme, asnjë punonjës thuajse asnjë, që të jem më korrekt me ju, nuk është thirrur për të pyetur siç e parashikon edhe rregulloria e personelit të policisë së shtetit që rregullon këtë marrëdhënie, për të pyetur në lidhje me këtë urdhër lirimi. Dhe për më tepër nuk i është kthyer edhe përgjigje. Përveç se jemi detyruar të bëjmë shkresa përsëri dhe akoma nuk kemi marrë përgjigje nga ky komision për disa punonjës policie. Zoti Hoxha, unë ju uroj do të jetë një rrugë e gjatë, të paktën është provuar që atëherë kur hyn në politika në mes, e kanë fjalën këtu për komisionin hetimor parlamentar, çështjet zgjasin më shumë, zgjidhja vjen më vonë, ndoshta pavarësisht se ekziston një gjykatë administrative që besoj është e predispozuar për të dhënë një përgjigje sa më shpejt. Ju uroj gjithë sukseset në përfaqësimin që do t'i bëni policëve të liruar, por edhe në atë merrmetimin e dëmit moral që është bërë dje në Komisionin Parlamentar Hetimor, me akuzën që ju sa po thatë dy deputetë të maxhorancës ju kanë bërë për shkak të asaj që ata quajnë një falsifikim firme në listën e notave. Edhe unë ju falenderoj dhe kam shpresë ke drejtësia që do t'i japi vendimin e duhur. Në gjitha rastet e punëzve të policisë. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ishim me zotin Arjan Hoxha, ish shef i policisë, pra i antikrimit ekonomik në drejtorinë e policisë Tiranë, nga unatë e mirë do të shihemi sërish nesër.